Opera Skënderbeu ka mbyllur siparin e aktiviteteve në skenën e teatrit Migjeni të Shkodrës, organizuar në 100 vjetorin e lindjes së themeluesit të operas shqiptare Prenk Jakova. Mbi 100 artistë të trupës së teatrit operas dhe baletit zgjodhen për të interpretuar fragmente të mbledhura nga origjinali i kësaj vepre, të krijuar rreth 50 vjet më parë. Kjo vepër vazhdon të qëndroj kohës, thot drejtori artistik Zana Çela. Të gjithë ato që jetuan në kohën e tij janë sot krenar që ishin bashkohës të tij. Dhe të gjithë brezat e të ardhmes, brezat e të sotmes dhe të ardhmes, sigurisht që do të marrin si referencë muzikën e Prenk Jakovës për ta çuar atë më tej. Shfaqja nisi me një dokumentar në video projekcion kushtuar jetës dhe kontributit të kompozitorit ndër vite, për të vazhduar me radhë repertorin e përzgjedhur prej afro 20 numrash. Duke ditur mirë thelbin e partiturave të shkëlqyera të Prekës, dhe dim ku janë kulmet emocionale të harreve apo të koraleve të kaj të bukura, unë e ndjeja që spektatori do ragonte me njerë me dhe do kytje. Autorët e opera Skënderbeu, Prenk Jakova dhe Lazar Siliqi, subjektin e mbështesi në dy fitoret luftaraket heroj ton komtar, se Çlirimi Krujës dhe Beteja e Torvjollit. Vënja në skenu realizua nga një staf i gjerë profesionistësh në regjinë Nikolin Kurakushit.